Orion Jucja është një njeri shqiptar i cili nuk reshte kur së kërkuari më të mirën nga vetja dhe profesioni që ai ka zgjedhur të bëj, farmacistin. Ai kreu studimet në Universitetin e Mjekësisë në Tiranë në vitet 2013-2018, duke bërë më pas dy mastera shkencor pas universitar në Universitetin e Kamerinos në Itali për shkenca të produkteve dermatologjike dhe kozmetike, si dhe menaxhim të komunikimit shkencor. Pas ushtrimit të profesionit për disa vite në Shqipëri, ai zgjedh të zhvendoset në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si i përzgjedhur për bursën e Hubbard Humphrey, e cila është një bursë që jepet nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Sot Orioni është në jetë shqiptare për të na rrëfyer më shumë mbi profesionin e tij, si dhe për të na treguar se si e vlerëson ai shtimin e produkteve dermokozmetike Made in Albania, që kanë arritur të përqendrohen edhe jashtë kufijve të Shqipërisë. Jemi në këtë komunikim të drejtë për drejtë dashur miq me farmacistin Orion Jucja. Përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje, si jeni? Faleminderit, mirë, kënaqësi që jeni me jetë shqiptare. Në fakt, do doja që ta nisnim nga fundi bashkë, prej disa kohësh, prej pak kohësh, më saktë ndodheni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për ta nisur nga kjo përvojë e fundit e pasaj për të bërë një rrugtim profesional dhe jetësor së bashku. Për çfarë ndodheni në Shtetet e Bashkuara? Unë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kam në fund të muajt korrik që kam ardhur dhe po qëndroj këtu, jam fituesi një burse të Departamentit Amerikan Shtetit për politikat e shëndetit publik dhe menaxhimin, dhe ndodhem këtu për këtë arsye, do jem këtu për rreth një vit dhe do zhvilloj aktivitetet të ndryshme, workshope dhe praktika në institucionet të ndryshme të shtetit Amerikan. Sa rëndësishme është ishte për ty, Orion, në mundësia i që ambasada Amerikane të dha të fitoj një bursë Fulbright, dhe duke parë letemi në teren aty në përditshmëri pjesën e procesit studimor, çfarë rezultate është nxjerr prej ti? Ishte shumë rëndësishme fakti që mu dha mundësia për të marrë pjesë në këtë bursë dhe në këtë eksperiencë. Mendoj që për mua ishte shumë rëndësishme fakti që po marrë të dhëna dhe ekspertiza nga kolegët amerikanë, niveleve të ndryshme në administratën amerikane, dhe këto praktika apo këto shëmbuj do më ndihmoj shumë që të jap një kontribut në vendin tim. Për mua kjo është jetësore, shumë rëndësishme. Kështu që ne na vjen mirë që ti bën pjesë tek ajo gjeneratë të rinj profesionistë, të cilët studimet që marrin jashtë vendit duan ti kthejnë, le të themi, gjithë potencialin në vendin e tyre, por me çfarë vizioni do të rikthehesh në Shqipëri mbas studimeve? Dëshira ime në kur të kthehem në Shqipëri do ishte që të bëja një ndryshim thelbësor në për fushën që më përket mua, ose të jap kontributin në bashkëpunim me kolegët e mi që të bëjmë një ndryshim në shëndetin publik, sepse mendoj që ka shumë aspekte që mund të përmirësohen dhe në bashkëpunim me mund të arrihet që ta bëjmë këtë të mundur për familjet tona, për njerëzit e dashur, për qytetarët shqiptarë, gjë që është shumë e rëndësishme. Fusha shëndetësisë është një fushë që ka nevojë për përkujdesje gjithmonë e më shumë, asnjëherë nuk është perfekte, po mendoj që ka fusha të cilat mund të bëhet përmirësimi në mënyrë të menjëhershme, me bashkim ekspertizash normalisht, me kolegë tjerë. Çfarë duhet të ndryshoje konkretisht për sa i takon fushës së shëndetit publik në Shqipëri? Çfarë nuk shkon në optikën tënde? Mendoj që ka mundësi që të përmirësohet aksesibiliteti i shëndetësisë në më shumë njerëz. Pra, edhe në zonat rurale dhe në zonat urbane të ketë një ndarje apo një shpërndarje të aksesit të shëndetësisë në mënyrë më të mirë. Është bërë një punë goxha e mirë në këtë drejtim, nuk mund të them që jo, por mendoj që ka akoma fusha ose zonat të cilat mund të përmirësohet kjo. Për çfarë duke e vlerësuar konkretisht, le të themi, drejtimin e studimit që ke marrë në këto momente në Amerikë?
Studimi që po aktualisht po merrem në Amerikë është për pikërisht për përmirësimin e aksesibilitetit të barnave të rimbursueshme tek më shumë njerëz, ideve konkrete se si mund të përmirësohet kjo fusha, domethënë edhe fusha onkologjike ka nevojë për përmirësim në sensin e aksesibilitetit të mekimet më të fundit dhe tek kurimet që edhe më pas dhe tek trajtimet pas trajtimet, domethënë tek përkujdesja pas trajtimeve e pacientëve në fushën e onkologjisë, gjë që është shumë e rëndësishme, gjë që mendoj që ka gjithmonë vend për përmirësim. Tashmë që jeni janë dy fushat të cilat po. E kuptoj. Tashmë që janë dy fushat në të cilat po fokusohemi më tepër. Edhe që pa diskutim edhe lidhen edhe bëjnë sens midis tyre, por tashmë që je në Amerikë, sa të nduhet se të duket Amerika? Mendon ndonjëherë idenë të qëndrosh apo të kthehesh apo je i vendosur për të kthyer edhe për të dhënë kontribut në vendin tënd? Unë këtë pyetje ma bëjnë shumë persona, të dashur të mi, familjarë dhe miq, po përgjigjja është gjithmonë e njëjtë që unë kam pasur mundësinë të kem eksperjenca jashtë vendit, edhe më përpara për studimet që kam ndjekur. Kam bërë dy mastere pas universitar në Itali dhe aktualisht po bëj edhe doktoraturën në Itali. Dhe jam në një vend shumë të madh siç është Amerika, por mendoj që çdo fat që kam pasur për të marrë nga vendet më të zhvilluara se Shqipëria në fushën e shëndetësisë, kam dëshirë që t'ja kthej këtë gjë vendit tim dhe të përmirësoj situatën ose të mundem të jap kontributin tim për të përmirësuar situatën në vendin tim. Kështu që tundohem sepse ka shumë gjëra që janë me drejtë më thënë më mirë se sa ke ne, po gjithsesi vendi im është shumë e rëndësishëm edhe më i shtrenjtë për mua. E qartë, midis Italisë edhe Amerikës, çfarë do të veçojë në rrugtimin e studimeve të tua? Pra, cilën le të themi do të veçojë edhe që ka lënë një gjurmë më të madhe në aspektin profesional? Në sistemin, pa lënë më njanë sistemin shqiptar, sepse sistemi shqiptar është ai që më dha bazën. Pra, unë farmacist jam bërë në Shqipëri dhe jam perfekcionuar jashtë le të themi. Sistemi italian më ka ndihmuar shumë në aspektin regulator dhe në aspektin ndoshta po themi të përmirësimit nga ana profesionale dhe të zgjerimit të mendimit nga ana profesionale ose nga ana shkencore mbi fushën që un kam zgjedhur, siç është farmaceutika. Kurse në Amerikë kam arritur të shoh ose të eksperimentoj mbi mendimin kritik, pra të mendosh jashtë kutis, think outside the box, thënë amerikanu tu, pra të ke mundësi të dalë për te limitit dhe për te comfort zonit, për të parë mundësi për të përmirësuar sistemin dhe aty ku mendonë se gja është të përmirësuar. Kështu që këto dy gjëra më në temë që janë të rëndësishme nga të dy eksperiencat mësimore jashtë. Jucia, ajo një fakt që do doja të prekni bashkë në këtë moment me qënë se ke studuar në Shqipëri, më pas në Itali dhe tashmë prej pak kohe dhe për një vit do t'jeni në Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Duke i parë të gjitha këto realitete, duhet thënë që ekziston një lloj paragjykimi për sistemin shëndetësor në vendin tonë, për farmaceutikën, duke e prekur nga brenda dhe duke bërë një lloj krahasimi. A duhet jenë të baza këto mendime negative që ekzistojnë si për botën farmaceutike në vendin tonë apo dhe për sistemin shëndetësor. Si vjen analizën tënde? Pyetja, faleminderit për pyetjen sepse është shumë e rëndësishme të shprehet që farmaceutika tek ne është shumë e gjykuar. Unë jam pjesë e sistemit shqiptar, pra kam qenë aty e kam jetuar lajme të ndryshme që kanë dalë që nga periudha pandemisë, por mund të them që sistemi farmaceutik është shumë i paraqitur, mund të them që për mos përmendur negative, do të gjithmonë shohim edhe pjesën pozitive që farmacistët kanë qenë vetmja forcë e shëndetësore që ka punuar në gjatë periudhës Covidit dhe më pas dhe është një grup shëndetësor i cili ka ofruar shërbim gjatë gjithë kohës pas një lloj me shumë vetmohim madje. Dhe mendoj që ka shumë farmacistë shqiptarë të cilët e bëjnë shumë, mund të them pjesa më e madhe bën punën e saj në mënyrë shumë të ndershme dhe të rregullt dhe
Ka shumë farmacistë të cilët po mundohen që të japin një kontribut shumë të madhë në fushën e mjekësisë, në fushën e menaxhimit shëndetësor, në fushën e akademisë, të cilët duhet të vlerësohen dhe duhet realiteti shqiptar të njihet me to dhe të lëm pas stigmatizimet apo paragjykimet. Po ndërkohë përmendë pak më herët periudhën e vështirë të COVID-19-s, ndërkohë ti vetë ke qenë i angazhuar apo jo gjatë asaj kohe shumë e vështirë, shumë kritike për secilin prej nesh. Çfarë kujton nga ajo periudhë? Ka qenë një periudhë shumë e vështirë sepse në atë kohë kam punuar te Kurdi i Farmacistëve të Shqipërisë, po, ku është institucioni shtëpia ime e parë profesionale. Aty ka qenë shumë e vështirë sepse kemi pas të bëjmë me një situatë pa qartë dhe të pa ditur se si po shkon dhe se si do shkoj. Angazhimi im në atë kohë ishte që të mundohesha të jepja informacionin më të përditësuar të institucioneve më të mëdha ndërkombëtare të farmaceutikës dhe të organizatës botërore të shëndetësisë dhe jam munduar që në rrath të parë të mundohem që të informoj në mënyrë të sakt kolegët se si të mundohemi të menaxhojmë situatën pandemike, se si mund të mundohemi të menaxhojmë situatën e pacientëve të smurë që na vinë në farmaci e të ofrojmë shërbim gjatë kohës. Ka qenë një situatë kaotike, po që mendoj që farmacistët ja dolën shumë mirë të përballonin situatën, stresin, ngarkesën dhe edhe pse patën humbje, arritëm që të ishim aty gjatë gjithë kohës për qytetarë shqiptarë. Rion, jam shumë kurioze të di në të rrugtimin tënd të studimeve në Amerikë, ka shqiptarë të tjerë të cilët janë aty me ty? Në shtetin ku ndodhem unë, nuk ka asnjë shqiptar tjetër dhe në universitetin ku ndodhem unë është vetëm një kolege e cila është në fushën e psikologjisë dhe po aktualisht po ndjek doktoraturën. Por mund të them që mund të jemi vetëm dy shqiptarë në universitetin ku ndodhem unë. Po ndërkohë je duke ndërtuar edhe rrjetin e kolegëve, e studentëve, e miqve aty në Amerikë, ju ke folur për Shqipërinë, e kanë ata në vëmendje vendin ton? A kanë njohuri për të? Një gjë që më ka bërë shumë përshtypje është që Amerika e njeh shumë mirë Shqipërinë, edhe pse jemi një vend i vogël, në shumë raste kur më është dashur të zbuloj flamurin shqiptar, kam pasur shumë persona të cilët kanë reaguar në mënyrë të mirënjohshme dhe e kanë dalluar që është flamuri i Shqipërisë. Po ke arritur ta kuptosh arsyen pse vendi ynë është bërë kaq i njohur në Amerikë? Mendoj që fakti që ne kemi një komunitet shumë të madh shqiptar në Amerikë, edhe patjetër normalisht kemi dhe personazhe të mirënjohura botror si Nën Tereza që njerëzit e njohin dhe duke dashur të njohin më tepër mbi Nën Terezën kanë njohur dhe Shqipërinë në këtë rrugtim. Por që mendoj që ka ndihmuar shumë faktori shqiptar, diaspora jonë këtu është goxha e madhe dhe goxha e zhurmshme le të themi në kuptimin e mirë që ka goxha ndikim në komunitet. Kam dhe një pyetje të fundit, gjatë gjithë kohës të drejtova me mbiemër, tani po drejtoj me emër ma lejor, Jon, sepse do të bëj një pyetje shumë sportive, zhvishemi pak nga përparsja e farmacistit për të folur pak për lidhjen tënde me sportin. Qëfar e lidh një farmacist me sportin veçanërish me rugbyn? Më të rego pak këtë lidhje. Okay. Atë, lidhja me sportin, mbi gjitha është dhe farmaceutikën ose shëndetin, është sepse sporti si janë jetë të shëndetshme dhe kjo ka qenë një nga motët e mia po themi kur jam angazhuar me sportin. Për mua rugbya nuk është vetëm një sport, është një mënyrë jetese, është diçka që un jam rritur në të dhe jam përpjekur që me kontributin tim dhe të miqve të mi që po merremi me sportin e rugbyt ta rrisim gjithashtu dhe ta zhvillojmë. Kështu që për mua ka qenë një fillimisht ishte një ide, një dëshirë për të provuar diçka ndryshe dhe nga kjo nisi dhe mendoj që sot kemi dhënë qytetarëve shqiptar një alternativë sportive goxha të mirë në sensin jo vetëm të shëndetit, por edhe në rritjen karakteriale të njerëzit. Orion, ne të falenderojmë shumë që ishe me ne sot në Jetë Shqiptare. Ne të urojmë shumë suksese, shumë suksese në rrugtimin tënd profesional. Faleminderit.
Edhe të papshëm lartë më lartë, edhe të presim se jo në studio kur të vishë në Shqipëri me gjithë bagazhin tënd intelektual mbi punën dhe angazhimin. Faleminderit. Ne ndërkohë kemi mbritur në fund të jetës shqiptare për sot, ju lëm takim nesër. Mirupafshim. Mirupafshim.